Opozita ka të vetëm drejtën e fjalës. Kur ja ishni edhe drejtën e fjalës, mendoni pastaj se çfarë mund të bëjmë tjetër. Pastaj na ngelen vetëm karrige të ja thyejmë kokës njëri tjetrit. Sti sapo ka nxjerr prap dhe akuzon kryeministrin e Shqipërisë për lidhje sekrete me ish drejtorin e kundër zbulimit FBI-s e shumë e shumë gjëra tjera. Pra edhe po të mos doni ta hetoni ju me komisionin e timor, ti jeni të bindur do ta hetojnë amerikanët vetë se kjo nuk është çështje. Zonja Kryemadhi, ju lutem. Për sa? Të lutem ju mos më ndër. Se ke fuqinë e zërit aty të mikrofonit nuk të bën ty as më të zgjuar dhe as më të rëndësishme se të tjerët. E para, e dyta tu mund të të bëjmë më të përdorur nga Edi Rama. Respekton rregulloren. Dhe pse në fund fundit të respektojmë maksimalisht. Kjo është NATO Maja, riba, riba, njëra hipe, jeta hipa, është, o tjerë monela.